vraft dashuria ime. Se dia kam forcë të përshkruaj gjithë këtë dhëmbje që ka kapluar shpirtin tim. Se dia kam forcë të përmbahem pa më rrjedh pikat e lotit duke shkruar këtë letër. Sepse shpirti im din vetëm fjalën dhimbje. Bjen shi nga sytë e mi që tash e sa kohë nuk thahen nga lotët. Ata me jë bërë ushqim për sy, sepse lotët me japin fuqi, lotët me japin ngushëllime. Nuk e di atë kujtohet ditët që kalon së bashku. Ndoshta ti ke harruar, por nuk mund t'i harroj, sepse ato ditë ishin ditët më të lumtura të jetës sime. Nuk kisha mundim më të madh kur kuptova se ndrotova. Ishte plag që nuk mund ta shëroj, nuk mund të flas, sepse zemra më fliste, as shpirti im i bardh, sepse më vrave me dashuri që më adhurove, të vrafshin lotë e mi. Nuk besoj se do të kesh jetë lumtur, sepse të mallkoj zemra ime, e ti vazhdo të jetosh jetën tënde. E unë do të mallkoj ty. E një ditë mallkimi im do të zë, dhe errësira do të kaploj shpirtin tënd, dhe unë do të jemi që e tërë jetën. Nuk pata dëshirë të shuaj kështu, por shpirti im po shkruaj. E di se do t'a lezosh këtë letër, dhe do të bjen ndërmend se askush nuk ka dashur si unë. Një ditë do të bëhesh nuse, e do të përqafoj ai që s'të don, më shumë se unë. Kur të kujtohet, mbylli sytë dhe përqafoj atë që e ke pranë. E kur do të mendohesh, do të kërkosh. E ku do të më kërkosh, nuk do të më gjesh. E ku do të më gjesh, unë do të jem në përqafim të asaj, ku do t'i afroj një dashuri të vërtetë. Mendova se dashuria ime ishte vetëm një lojë, por jo, nuk ishte lojë. Të desha me zemër. Shkoj në punë, nuk më punohet. Vij në shtëpi, nuk më rrihet. Bukë nuk mund të ngrënë, sepse mendimi për ty, tërkohën që mendoj, a thua pse më bëre këtë rrothi, për çfarë arsye? Mendove se tjetri do t'jetë më i bukur, mendove se tjetri do t'afroj një dashuri të vërtetë. U tratove keq. E tani, vuaj. Vuaj edhe ti si që vuja unë një ditë për ty. Mos mendo se do kthehen ndonjëherë, sepse vrave një zemër të bardhë, vrave një shpirt të pastër si loti, e ti tani shko. Lëm të mirë se me humbe për gjithmonë. Lotët e mi do mallkofshin tërë jetën kudo që t'jesh.